Ky objekt kulti nuk urbin, po të rish vëmëndjen e shindra besimtarve. Unike në lojën e saj, ku dikur besuat se kryen të shërbesat fetare, Gjergj Kastrioti Skënderbeu, së bashku me bashorten e ti Donikën, kisha e Shënëmërisë në Kurbin, po të rish vëmëndjen e vizitorve të shumë të të gjitha besimeve fetare. Ndodhur në fshatin me të njëtin emër, ky objekt kulti, monument kulture, është kthyer në epiqendrën e të krishterëve dhe muslimanëve nga zona të ndryshme të vendit, të cilët pothuajse besojnë kësaj kishe. Po shne përfshi. Ju jeni besimtarë? Musliman. Po ina jena të një i Zot. Kja është katolikish, katolike, po ne kena i Zot. Si kishën, si xhamin, i respektojmë, i besojmë. Po vinë njerëz nga gjitha anët. Por ne është vendi më i bekuar. Jo sepse lindim dhe kena lindë dhe rrit këto, po është mbërzesi, është një natyrë shumë e bukur. Vim për çdo vit në këtë ditë. Kjo është një kishë shumë vjeçare. E njohim gjithë. Ka dhe më në tjera, por kjo është një kishë ndërmat vjetrat në këtë zonë. Gjithë ato besimtarët thonë se infrastruktura mbetet problem pasi rruga që të çon drejt kishës është e degraduar. Këto mungon vetëm rruga. Bazilikja mesjetare e Shënëmërisë, ndërtuar mbi një teknik romake, konsiderohet një ndër objektet më të rralla të kultit në Shqipëri.